Starti i fazës së dytë të kampionatit kombëtar të volejbollit për femra nuk është shkuar mirë për ekipin e Vllaznisë. Në kuadrin e javës së 8 të kampionatit, volejbollistët kuqe blu ishin mysafir në kryeqytet për të ndeshur me Tiranën. Ardhja në krye të kësaj skuadre e dyshës së trajnerëve Besnik Lisha dhe Artan Kalaja, si dhe deklaratat entuziaste për një përfaqësim dinjitoz në ballafaçimin e kampionatit, u prit mjeft mirë në opinionin sportiv shkodran. Përpos kësaj, optimizmi në kampin kuqeblu kishte të bënte edhe me merkaton e fuqishme që Vllaznia arriti të bënte, duke firmosur me tre volejbolliste të huaja, si brazilianën Sabrina Brez Kariko, kolumbianen Gisele Perez, si dhe serben Aleksandra Jočić. Të trija këto volejbolliste ishin pjesë e formacionit të Vllaznisë në ndeshjen e javës së 8 të luajtur në sallën sportive Fahrije Hoti në kryeqytet. Megjithatë, dhe pse me këto përforcime Vllaznia nuk ja ka dalë, referuar ecurisë së takimit duhet thënë se vetëm seti i dytë ka patur rivalitet duke u shoqëruar edhe me emocione për pranishmit që ndoqën ndeshin nga afër. Kështu, pasi kanë humbur të parin me shifrat 25-22, volejbollistët shkodrane të drejtuara nga trajneri Lisha kanë përmirësuar shumë në lojën e tyre, çka e tregon edhe rivaliteti me barazime të shumta në pikëzim, madje edhe me mundësi të shumta për ta fituar këto set. Por që në fund janë përsëri vendasit bardhë blu, që fitojnë me rezultatin 26-24. Kur pritej që në setin e tretë volejbollistët e Vllaznisë të bëjnë të njëjtin gjë siç bën edhe në të dytin, qytetërisht loja e tyre bie shumë, aqsa vendasit arrin të fitojnë me lehtësi këtë set, me shifrat 25-14, dhe kështu në përfundim fitojnë edhe të gjithë ndeshjen me rezultatin 3-0. Pas kësaj jave, tabelën e kualifikimit e kryeson Mirdita, ndërsa Vllaznia është në vendin e 5.